Projekti Sunshine. Projekti Sunshine u krye për të testuar ndikimin që kishin lëndët radioaktive në popullsinë botërore, në atmosferë dhe në të tëra specjet. Një test me rezultate dritëruese. Për përgjigjet e këtij eksperimenti kishin nevojë për trupa biologjik. E kështu filloi gjuetia për kufomat dhe mostrat e indeve njerëzore, të cilat u mblodhën në të gjithë botën. U kryen shpërthime atomike pa ditur efektet e atyre bombave, jo vetëm për sa i përket nxehtësisë dhe valës goditëse të lëshuar, por mbi të gjitha nga pikpamja e rrezatimit dhe ndotjes së mjedisit. Projekti Sunshine filloi në Kaliforni më 6 gusht të vitit 1953, në sekret të madh. Ishte koha e testeve bërthamore. Sa më shumë rritej fuqia e tyre, aq më shumë dhe frika në popull. Një ekip i përbërë nga shkencëtar amerikan, australian dhe britanik u ngarkuan për të verifikuar se deri në çfarë mase shiu radioaktiv do ta bënte tokën të pabanueshme. Shtysa ishte në bazë të kontrolleve të kryera të hedhjes së bombave atomike në atë kohë. Ishte verifikuar se atmosfera e tokës ishte ndotur duke shkaktuar një sër shirash radioaktiv, por ajo që u vure e për të cilën flitet shumë pak, pa e ditur ishin kontaminuar shumë njerëz në mbar botën. Për shkencëtarët kjo kishte shkaktuar shqetësime të mëdha, sepse prekte vetë ata. Për këtë arsye u ekzaminuan depozitat e materialeve radioaktive, veçanërisht strociumit 90, i cili tashmë ishte asimiluar nga kockat e njerëzve. Foshnjat ishin subjektet e para të testuara, sepse po fillonin të jetonin në një kontekst tashmë të kontaminuar. Në sekret të madh u mblodhën trupat, mandej shumë nga ata u dogjën, në mënyrë që të analizonin hirin e tyre. Normal që u testuan edhe kufomat që kishin qenë prezent në për zonat gjatë testimit përthamor. Qëllimet e eksperimenteve nuk janë bërë kur të njohura, për ndryshe do kishin shkaktuar një sër ngjarjesh mbi situatën e atmosferës në tokë. Ndaj dhe ka qenë rreptësisht e fshekt. U ekzaminuan gjithsej 9000 mostra të indeve njerëzor në emrin e bukur Sunshine, dhe raportet e para i mblodhën në vitin 1957. Planeti dhe banorët u bën një fushë eksperimenti, nga disa shkencëtar që për kufizimin po u alë juve. Shumë njerëz nuk e din, por në atë kohë shpërthyen mbi 2000 bomba bërthamore. Prej vitesh kërkojnë përgjigje për atë çka po ndodh sot në qiellin tonë dhe për motin që ka ndryshuar jashtë mase. Janë të gjitha këto pasoja të dorës së njerëzit, që mund ta klasifikojë si specien më perverse të universit. Që nga viti 1955 deri në vitin 1963, vetëm në Maralingat e Australisë eksperimentuan 9 bomba të tilla, ku akoma sot, pas 60 ca vitesh, lëndët radioaktive nuk janë zhdukur ende. Në fakt, më 9 maj të vitit 2017, aborigjenëve të Maralingës ju dha nga shteti një kartë për shërbime shëndetësore falas. Shpërblim për dikë i cili ka ardhur shumë vonë, sepse nuk i gjendet as pluhuri i kockave. Dhe dhën tani, jo vetëm s'ka sens, por duket si tallje, ku vetëm në Australi, në atë kohë, bombat kushtuan rreth 133 milion dollar. Me shpërthimin e bombave atomike, gjithë etika shoqërore u shpërbë për gjithmonë. Nga i moment, çdo gjë ndryshoi.